Un kam Erjon Xhallarin nga Rumania në një lidhje të drejt për drejt. Përshëndetje, Xhallari. Mirëmbrëma. Fakt, personalisht do doja të ishe në listë. Se ditë atë e kam kuar treneri, shpresoj që ekipi kombëtar të ecë këto dy neshe dhe të kenë një ecuri të mirë që të arrin atë objektivin. Ju uroj me gjithë zemër që të dy ndeshje të dalin fitimtar dhe të dalin në vend parë në grup. I ka shanset kombëtarja jonë? Po normalisht i ka, sepse me dy fitore dalim të parët në grup. Shpresoj që të jetë momenti i lojtarëve të ekipit kombëtar momenti i mirë dhe pse jo, të kenë edhe pak fat. Normalisht që kanë shanse. Okej, ju në 10 takime keni shkëlqyer me Uta Arad në Rumani dhe komplimente ju jap. Personalisht mendoja që duke u transferuar në një kampionat më cilësor, duke luajtur me ekipe më të mira, duke performuar gjithnjë në formacionin titullar, do ishte më pranë. Është e vërtetë, këto 10 javë të parë në kampionat jam parashitur mirë dhe i kam luajtur të 10 ndeshjet. Edhe unë e prisja një ftesë, po trajneri e ka menduar ashtu, është normalisht është zgjedhja e trajnerit. Mua më ka dërguar personalisht ftesën e pritjes dhe shpresoj që edhe unë të thërritem. Okej, okay, ja. si po e shijon futbollin rumun atje dhe qëndrimin Rumani? Me thënë drejtën është një futboll që ka shumë infrastrukturë të mirë, stadiumet janë stadiume shumë të mira. Dhe është një futbol më cilësor se në Shqipëri, me të në drejten. Okej, me Bathën në një skuadër? Po, me Idin në një skuadër, besoj që më ka bërë dhe pak më të letë ambientimin tim këtu, sepse më kanë ndihmuar sa do pak. Është edhe ai është duke ecur mirë, dhe ekipi jemi duke ecur mirë, shpresojmë të vazhdojmë kështu. Sa të mungon më shumë nga Tirana, nga qyteti, nga klubi, nga gjitha me radhë? Po, nga Tirana, normalisht çdo gjë, qyteti, tifozët, klubi, ambienti që jam rritur në atë ambient, normalisht që më mungon. Okej, ka një pyetje për ish kapitenin e Tiranës? Mungon e diagonalja o Xhallarit nga ana tjetër të Tiranës? Jo, sapo e përmenda thash Tirana ka ndryruar stilin e lojës, sepse janë larguar kryesisht Xhallari, po edhe kapiteni i skuadrës mos harrojmë, a është ajo gjë ta dabulla që duhet një lojtar lider tek Tirana, që për momentin rolin e Xhallarit akoma nuk është se e ka marrë dikush. E prisja edhe unë si gjithë siç ashtu siç thashë ju. Shkurt pyetje po patë zoti Bogoni. Xhallari ka një karrierë besoj unë shumë të mirë deri tani me ekipin ku është ose më saktë, cilat është diferenca e kampionatit rumun me kampionatin shqiptar? Po, besoj e u tregua dhe në ndeshjen që pati te Vllaznia, më fal, me atë Krajovën. Këtu në Rumani janë dy ekipe të cilat janë në grupet e Conference Ligës, gjë e cila dhe kjo tregon që është më cilësor se futbolli shqiptar. Po, besoj që edhe futbolli shqiptar nuk është se ngelet shumë brapa, por më shumë infrastruktura le për të dëshiruar në Shqipëri. Këtu janë gjitha në rregull. O Xhallari, një mbrojtës i majt si puna jote Ardit Peposhi kërkon që të pyesi diçka. Jo, thjesht doja ta përshëndesja sepse është një futbollist që kemi luajtur bashkë në disa ekipe dhe është një mik i mirë i imi. Do me përshëndet dhe Bathën dhe këtë. Shkoni tre atje. Edhe më vjen shumë keq që s'është i grumbullum tek kombëtarët e klisë e kombëtarëve se besoj që e meriton. Edhe duhet t'i bëj një pyetje, mendon se akoma Tirana po e vuan mungesën tënde? Të përshëndes edhe unë Peposh dhe unë t'uroj sukses edhe jam i gëzuar që jeni në vend parë për këto 5 javë. Shpresoj të vazhdosh me ekipin tënd ta zgjasni këtë ecurinë pozitive. Tirana, unë me sa kam parë, Tirana ka ndryshuar mënyrën e lojës tani, sepse kur isha unë, ishte Seferi, kishim një mënyrë tjetër të luajturit. Sa i përket mungesës, besoj që dhe lojtarët që më kanë zvendësuar mua po bëjnë mirë, që kështu s'di çfarë të them. Besoj që edhe ata
do e bëjnë atë punën që kanë bërë. Po. Ti bëj një pyetje teknike. Bëj pyetje shpejt, se kemi kohë. Do iki dhe Oxhallari, e falenderojmë që ishte me ne. Radh par suksesin, radh dytë me skuadrën që luan nga pikpamjen e goditjeve standarde. Skuadra i jep motivacion për të goditur? Po, në pozicionin që kam gjuajt edhe në për i goditur goditje standarde, unë i godas për sëri, për për fatë të keshë nuk kemi pasur shumë goditje standarde në atë pozicion. Mungo ka në lojtar tip Torasa. Mungo ka se fi. Që të marri fa. Të falenderoj për këtë ndërryrje, naturisht ne do të jemi dhe erë tjera dhe suksesa në Rumani. Faleminderit. Por të shikojmë dhe sa më shpejt në kombëtar, Erion. Faleminderit, do të urojmë suksesa. Faleminderit, më bashkë. Okej, natën e mirë.